Faktë, Kina e ka thënë disa ditë më përpara që Rusia është një vend shumë i madh, është një nga vendet e pothuajse vendi i dytë apo ndoshta edhe të parët për sa i përket zhvillimit ushtarak dhe është thuajse e pamundur apo fare e panevojshme që Rusia të kërkojë ndihmë Kinës për zhvillimin ushtarak sepse ka aq shumë vend, ka aq shumë ushtri, dhe aq shumë armatime sa që nuk ka nevojë për armatimet e Kinës, pavarësisht se mund të jenë shumë ndoshta më të avancuara. Dhe kjo pikë duket se mbase mund të jetë një nga pikat e diskutimit për të diskutuar atë se çfarë ka thënë Perëndimi apo SBA-ja në lidhje me këtë pikë. Megjithatë, të gjitha ato që do të përqendrohen më tepër do të jetë lufta në Kinë, do të jetë pikërisht 12 pikat e marrëveshjes së paqes, pikërisht blerja e naftës nga Kina nëpërmjet Rusisë, hapja e porteve të ndryshme, por do të jetë pikërisht një marrëveshje shumë e madhe tregtare dhe pikërisht marrëveshja miqësisë Kinë-Rusi. Pra do të përqendrohen të dyja vende pikërisht sa i përket më tepër fushës ushtarako por edhe ekonomike, sepse vetëm gjatë ditëve të fundit pikërisht Rusia, Kina dhe Irani janë duke përmbajtur tek gjiri persik disa manovra ushtarake me anijet nga më të fundit. Dhe kjo duke se është një nga shkaqet kryesore të deklaratave të medias perëndimore, por edhe nga Kina për sa i përket kësaj këtij zhvillimi midis Kinës, Rusisë dhe Iranit. Pra, është një